Jo, përshëndet e shqipet e mirë se erdhët të një video e reprëgjimi. Mirë se erdhët shqipet e loja Angry King, që na ka njetur edhe disa levele të fundit, që pësej me qëtë video do i krym që ato levele që i kina pos, do me thonë në munges, për mës me na jetë hatri, për me thonë, o, oh, që sun e kryta vesh për qaqa. Do me thonë, i kina mdo këtë më zgabovësha dhe pens, që kina me i kry sët, këto me qest e kina kry vetëm dhja, po? Dhe me thonë atër që i pekena që ton, që shi këmë thonë që ta 5 supë. Edhe kjo smet në tërmë do na vinë për sëri, që nuk e di shqipe sa duhet ko, po pëse që i duhet pak ko këtu në për me asi, për me i përpënu këtu me i kryu. Kështu që shqipe që që kjo është e para, Kingi po thët nuk ka respekt për fermerat e ti, edhe ka qef që me i hec përmi këto bimët që i kanë mjel këta. Leonardi ka mendu se on shmirë që Kingi, me këshirë mirë se ka po hecë. Da me thonë shqipe shumë po vjen keq. Kingi po hecë mbi këto që i kanë bjell. Adin? Që i kanë për shemull perimet. Adin i kanë vendosë në për tukë. Ky pishkel se s'ka respekt për këta që po ponen fërt. Kështu që Leonard e ko me adho një mësim. Që me këshirë ka të hecësh. Besaj kena mi vendosë dhe shka push. Set up a trap hole for the king to fall into. Me ja vendosë një kurth. Për kur të hecë aj me shkele me ronë ta. Okej, okay, po më thët me shko me marrë lopatën. Shqipe, me marrë një lopat. Mas pari shqipe dina ku me shku. Taj vendi tulsave. Opa, që ku ka kingi. Me sabap janizmi bërtit njerëzë, bro. O, më po sora. A, sorën e nanes. Po pse po më shtini vlo me sabap. Pse po më shtini me sa pa mi rëzu këta. Okej, ta shem që tu a është. Nuk besoj që... Jo, nuk është këtu. Nuk ne qenë ka këtu lopata. Normal që se lonë që ka që ofër këta. E lonë me na i vend tjetër. O, ta është kjo më ka po. Ta është më ka po kjo vetë kryemolli. A, u rëzu e. Okej, që kërna pro që tu shqipet këshurëm. Te burgu, adin që është te burgu atje, po që është pak që një a jam konë në erë që një, po më duke të vend si i ri që një, se më së... Dushysh, menet që si vend disë pas në orë këtu, ha? A, më shpak, a jo, më duke të pu, që ullë shakryt këtu. Më shpak, se po më duke të një vend në tërësën. A, po, jam konë. Okej, nuk qenë ka që tu. Që apet sora. Uaj, sorën e nonës. Pa dhe që... Që e shqipe lopota. Që tu të këta... Prejt se janë të orë t'i kush. Dikush janë të orë. Dikush janë të orë, shqipe. Okej, lëpotat ku ka konë shqipe që aty të ato farë të tumbi, apo të krypti, që është si loj vareza për senet vjetra. E po më thot shqipe me shku edhe me kryu e një, me gërmu, një vrim, një grob, që tu më dukët, apo, se për që tu kanë thonë që kjo po hezë. A, që tu që. Ta është na ja qenë me grobën. Au, sa thellë, këshur në get the ground color cloth. Me marë, po thët, një robë, një copë të robës për me vendosë këtu. Besej se roba shqipe që tu, mos ka se ka posë kësi davatriqe. Aj, pos kanë hika. Mos ka që nej, ju. Get the ground color cloth. Një robë. Ok, po më thot që tu me i. Që. Që pa petë surra. Bra! No! Që ishë për... Ajde, unë bret, tëtë se dhe ty për të prez. Ajde. Ajde, unë bret. Okej, atër që përja vendusëm, u! Ha ha
E tuti edhe rojtarin e tuti shqipe, ky kështu e kthej kryqa u bo. A mu në spedi shqipe pse këta rojtarët ku po i ndodh nëse në mbretit nuk po e ndimojnë. Edhe këta rojtarët pe din shqipe se është mbreti pis, është mbreti keq, po s'kan qami bo mose e në komandën e ti. Okej, okay, tash këtë tjetër në shqipe dishka me kish. Kur Kingi po thot ka vuhet prej insomnia. Insomnia shqipe është smuj, nuk është smuje po është një farë disorderi që nuk të nxen gjumi. Kur Kingi ka vujt prej në gjumit, ai po thot i ka blokue zilët e kishës. Aha, se këta zilë e komunët apo zilët e kishës shqipe, dyqysh e simbolizojnë edhe për me i kalzu njerëzve kur me fjet, natë ko, aden, jo tash, se tash njëri orën e këshirë, a natë ko, me këton dhe me thonë me këtë zilën, po e kanë ditë njerëz paka shumë se kur me flejtë. Mirë, however long I wanted to hear, okay. Restore the bell tower mechanism and ring the bus to ruin the king's sleep, okay. Dhe me thonë, Kingi shqipe i paska blokue për mës miro ata zilës, sepse nuk po mundet me fjetë. E unë po thot me shko dhe me iro zilës, po, po thonë me nëreq për me bon zilja. Êshtë pa, go to the chapel and find the first hint. Po më thot shko të zilja, të kumur, po edhe me e mësu po thot hintin e... Oh, po sa i keqe be, po shumë be i keqe be i shekon be mbret be. Po qështë po të vjen marë be. Ok, atë e pro po shkoj shqipe se që atje naltë është, që ku është, që aty. Se do të pi qenej me shku, s'kam qa me bon, dhe pse kjo është qenej. Do të dhumë me shku. Po më thot, vëshpa, go to the chapel. Që aty ja po. Qyre, qyre. Qka po dan me bon kjo këtu në balkon? Aaaa. Po dan me po shqipe balkonin se që shpido këtë. A, sorën e nonës! U, familjen! Vesh pak, që shqipe ku është ke zilja ku i bin? U, që këtu ku është ke libra? Vesh pak, që shme shku në altë? Nuk e di a do që tu shqipe, a vesh ku marë për palidhje? Nuk e di. Ta shë, që ose nuk ban atër, do të me shku tjetër ku? So në mesa e di që tu du të me bëndi shka po. A pëshe, bell tower mechanism. Aha. A pëshe, e ku marrë shqipe fletën që në kalzën këtu qka me bëndi. E tash du të edhe një fletë me marrë. A pëshe, të pare në mora që tu ku ka konë. E tash edhe këtë tjetën du të me e gjithë. Okej, okay, atë e pra pëkshyrum. Okej. Okay. Po në thot që tu me i. E shtypa për sëri gajtë në shqipe sepse nuk po e ti ku mundët më konë. Oh my god, sa larkë e po s'kanë vendus, bru. Aha, jo fletat, po me orë këtu, qysh e kam, qysh po na shkru në shqipe të kje fleta që po na thot që ta barrels. Aha, e ku më vendus, aha, që, ku ka konë diku brenda. Mhm, get the crank. Dhe me thonë skeletin nga ka qitë. Dhe me thonë skeletin e di ku onë shqipe. Skeleti është tek burgu. A mu po më thotë me shko me marë krenkin shqipe. Krenki është ajo si loj lever. Aaaa, që erdha adhe këtu shqipe. Që te burgu. Që e kjo skeleti shqipe, që shu thash. A mu s'po më bën një kur gjon të kjo, vesh pak. Ku është qaj krenki? Me shpako bro, që ku po më thotë mërmu shenja? Shenja, aaa, që ku e poska të koma? Plastic krenki dhe bell tower, aha, okej. Dhe me thonë, këtë që kja ku ka bon shqipe për me mujt me marë që të senën, që e silish, e rëtullën, atë mekanizmin për me bon zonë, zilja, apo kumunja. Për me qupi gjumit këto më duke, ta din? Opa! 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 A mu i piqenej me yp? Se më duke që tu është zilja.
Jo, ha? Po, po, qëtu, ha? Oshte mnjek, a la dikush ato mnjek? Bro, o, oh, sa shpe... O, oh, sa m'ka tut... Bro, qëku, qëku po flenka në rojtarë të shipe, qëtu po flenka në këta, ha? Aaaa... Vende në mire po s'ka në rojtarët. Mire po kjo mbreti i myti. Bro, qëku po s'ka për me shku nalt. Vesh pak se s'jam... A, që e marrë ku është taj veni, m'falni shipe se pas nga tru, bro. Vesh pak, që ku ku ka ati. Oke, okay, që shipe ku është? E kena vendus? Ta është ja bojnë ring ring. Jupi jume! Jupi jume! Kuku vla sa nervoz po u bojnë ki pasha zotën. Sko faje, insomnio është e kje që shipe, edhe une ka jerë vuj për insomnios. Edhe une shipe vuj për insomnios ka njerë. Adin, insomnia shipe është e kje që, me të vërtit, adin ki probleme me gjumi notë, nuk të nxen o vlo. E bjen gjumë, nuk të nxen, që është rrinaj se në kop telefonin apet, dën me flenë, nuk të nxen. Okej. Okay. Kingi po thot e ka pos një princip apo një gjest që gjithmon ka stërvit po thot desa e ka prish e ka dëmtu e këtë dëmin. Dëmi shipe i bjerë si kukot për ushtrim në stërvit. Mirë po Leonard e ka mendu se on është shumë qesharoken që ose njone prej tyne ko mu shëndru në normalitet edhe ko mu roh me ton. Do me thonë kukula mu shëndru në kukula vërtet që lëviz. Okay, disrupt the king's training session by making an explosive dummy, aha. Dhe me thonë qatë kukullon ku po ushtrën kjo, mja shëndruhe në eksploziv. Get the gunpowder barrel, aha. Oh, kam pomër. Kam pomër në unë qëtu Coca-Con. Ajde mbret, ajde arsivira. Ajde be mbret be. Po ajde be ta unë kësha zemrën be. Okej, okay, dhe me thonë gun barrel. The gun powder barrel. Besej shipe se ka fjallën për barutin, që i thejmë na barut. Oh, që ku po ushtroj ka shipe. Me mojt në men vendin. Që tu po ushtroj ka kjo, që? Që tu duhet me ja vendus. Atër për duhet me i gjithë që ta burët, apo nuk e di cilët, për me morë që të pavdirin. Ah, që ku kuka. Dhe me thonë gun pavdiri, që? Place the gun powder barrel on the dummy. Okej, okay. Dhe me thonë që të ofrë ko ka konë me njerë shipe. A ju thash që është si barrel, si burë, që me thonë. E që to mja vendus të që ajo kukulla, që vesh që të ofrë e ko kukullën. Oh! Oh my god, pa kam po be. Da, be mbret, po shumë i keq ishe konë be. Pa shumë i kja që i shekon për. Mirë, t'ja vendosëm shqipe që t'barutin që tu. Get the straw bag. Me marë një thes. Aha, ka shqipe fjallën. O, që mërë u quë e rojtari sa shpejt? Një që si thes me marë. Opa. Opa. Kuku ta shenë boma tigre këta rojtort. E më mbret. Po sa i keqi. Okej, okay. Një thes me mor. A, që tu të lupët. A, që ku po më thët. Vesh pa, ku të ma lujt mërë. A, që e mërë straw bagi. Aaaa, dhe me thonë që ka kasht mrena. Place the straw bag on the dummy, okej. Okay. Esh pak, mos të mshojnë kabe sa shpejt po quen. O, ka me mpo kjo tash mu.
Ma shpejt ta maroj, mos të mshe. Get a bottle of oil. Me marr shipe një shishe me vaj. Ah, okay. Shishe me vaj, besoj shipe mëson është vendi ku ky han ushqim. Sa atje ka gjona ushqimore. Kështu që kësaj here nuk peqes gojdin iq, po besoj që mos ka që aty. Ku hot buka mundet me pos vaj, adhe nëse vaj përdoret për ushqim. Pa ta shpedi, a vaj zejtin, vaj për ushqim, apo vaj naft, adhe në? Kësi vaj tjetër. A, sorën e nonos. Ja, qysh po shijet nuk ku ka këtu. Sko ka këtu shipe. Bajde be rojtar. Ajde dhe tjetre. Tashtu, a i kini bol tash. Okej, okay, bro, qyr ku u kone i shipe të kjo vendit tjetër ku pregadisin. Pa dhe ma mur men një shipe, unë e shkova taj vendit tjetër që jem kon njerë që që atje ku ka hunger. A mo ku ka kon kuzhin o vlo, s'mu kujtu bre. Pa është këtu ku e pregadisin bukën ushimin mas po, që i veza ku ka jetë në synë sa furt. Që e ku ku ka voj. E që ton tash me shkua dhe me e ly. Kukullën, dëmin. Qua e ku është bashkë ati është të nejtë shqipe kjo. Qërë ku në të nejtë, bashkë të ajtë dëmi në të nejtë. Ajde be, ajde be. Ajde dhe ti. A ka mo ma të fort. Ta lymë. Ajde. Ajde ben bret, kalzeje pak fuqin tone. Yes! Yes! Ma e fort atë që tash. Yes! Rojtart përgëzohen shipe, atin bravo shef. Që që kja ma e qarta ku ka kun, se kum pri që mu në qaq larg me gjujt. Atin e po s'kanë bërë shumë fort që të epizod. Mirë. Tash na ka një qipe edhe dy të fundit. Tash e pasmi misionin me këtë sorën që na dilke shpesherë. Është sora e këti. Leonardi po thot e ka po që sora e ka një interes të kurora e mbretit. Që po dënë mja marë kurorën. Edhe kur e ka po, po thot sa ai Kingi është e lën kurorën për me nëreq të Smithi. Ai po thot e ka në mendje një prank. Dhe me thonë kjo shipe mbreti pe linka kurorën të mjeshtri për me ja nëreq pak. U bedi pas ka najsen me ja nëreq. Repair the crown and prepare a potion for the royal crown to attack the king. Okej. Okay. A, qa shipe? Qa shipe kurora? I pas ka ro një kësi, një sapphire, një kristalli ka ro. E duhet që të kristallin mja vendos, mirë po. Na kena mja vendos, po më thot shipe me ja ly me dishka që kjo farë sora me ja morë kurorën. Okej, okay, më thonë. You have to find a way to... Okej. Okay. Dhe më thonë kjo kuka shipe ta majna në mend qëtu kuka kjo kurora. Po më thot shka merë shipe një juice, një suck apo një pije. Aha, për me bon... Opa. Për me bon të shka tomël, për sora me el... Me u bo attractive. Vesh pak se ka bim ku marrë dhe vlo. Vesh pak, jo mërë se son këtu a i veni. Opa, këtu më kop. Vesh pak, kënë shme një ven tjetër. Okej, okay, është të më qu shipe këtu lartë o të më qu. Dhe me thonë këtë këtu nartë o të më qu. Që jenë kona ta i loqët ma i rët. Edhe që tu pos ka dikuna. Një farë juicy. Qe shipe. Juicy. Sparkly juice. Get the rotten fabric.
Me marta është një send tjetër, po më thot, një rotten fabric. Okej. Okej, që e shqipe rotten fabric? Ku ka një tesh, apo një piesë e rubës? Okej. Combine the two items to craft the Corvid potion. Okej, me i kombinu qëta dyjat. Okej, impregnate the crown with the potion. Impregnate. Me shku po thot të sora. Edhe me qitë që si loq sorës. Opa. Opa. Ku janë ata tjerit, ej? Ku janë rojtar të tjeri? Uuu, sa rojtar. Ajde, ajde. Okej, okay, dhe me thonë, po më thot shqipe që t'i lachin me jaqit sorës. Une ku marru bashku u konë sora, mdukët, veshpak, mdukët pedi ku u konë. Veshpak. Mës po më, a jo, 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 më falni. Crown? Crown. Se, crown e ka kurura emrin. Po edhe sorës shqipe i thënë crow. Dhe me thonë, nish kruin dalën, e, pos në nga trum, ka thonë kururës me i qitë kësi. Se edhe surës i thënë crow. Dhe me thonë, fjallë njajtë, vetëm një shkrujnë do këtë. Që e, repair the real crown for the king to pick it up. Ta është nre që po thotë këto për me morë mbriti. Interact with the crown when the circle overlaps with it. Aha, okej. Që kja ku ka interesan. Që e, ja nre që është i do. Huh? What madness has possessed you, Enzo? This is no way to treat your king! Mytesor! Okej. Ta me thonë shqipe ja u bom edhe këto. Edhe kjoj po thot brejti qa ka kje sura. Ti po thot duesh me mnimu mu, jo me msulmu. Adin? Edhe tash na ka jetë shqipe e fundit. Na ka jetë e fundi shqipe për këtë lojë. Po më vjen shumë mërziqe për kry. Kingi po thot e ka pas një statut të vitës vetë, që është bon prej dukatit, që i ka marë po. Mirë pa i prej respektit kesh që e ka, Leonardi ka dosh me i kalzu se kushën shtajnë të vërtit. Që nuk është, nuk e meritën, vandalize the king's new statue and ruin his presentation. Uncover the statue. Me shku shqipe dhe me japrish po thot statuën. Se hajt dhe me thone ka marru dukatit statuën. A në realitet kjo se meritën dukatit. Apo më kuptani, është një king i keq. Kështu që na duhet me jagjit mas pari ku e ko. E pastaj me i këshyrë qa me i bonde shka vandalize. Uuu, që ku e paska o bro. Po kjo të madhe e paska. E paska këtë jashtë shqipe shikane. Uuu, sa e madhe po duket. Oh, let's go. Dukatit, King Rich. Qa. Po ti se meritan. Po ti nuk e meritan këto. Oh, Kingo. Ua se meritan, pa shakrejt. Se meritan ti. Nuk e meritan. Po më thënë shqipe shka me rrë sharën e drunve. Ku, ku amë të furë të paska bre. Okej, okay, sharën e drunve. Ta shqyri shqipe më sënë që tu ku janë këta mjetët. Edhe pse gjithmon që tu po menej që është, po s'po është. A thashtë që gjithmon në vlog kur nuk po është që tu. Që tu sen s'po ka mas pari. Okej. Okay. Ate për ma zesën shtë aty. Duhet nash ta mu kon që nejt e posh, po s'po dibe. Qiu qiu, qiu qiu kju. Qiu qiu kju. Qiu qiu pisi. Okej, okay, nuk po di ka me shku. Ok, ku marrë këto posht apet të burët. Edhe po më thot apet të burgu me shkua. Ok. Që tu dhe me thonë shqipe ka mundës jo. O vla, po gjithë mund që tu posht po është. A besën i shqipe në shumicën e epizodave të kësoj lojës. Kur më ka thonë me morë që kichin ose dishka tjetër. Kretjen konë që tu po është të burgu. Amo, gati shumica. Ej. Po më vjen kërë skalet që une edhe qëtë epizod edhe për kry këtë lojë. Mjena knoshë së bashku. Edhe pse ti mund është mu qutash me ecë, po
Ne është edhe po të hatë buka se që shqe bo pa buk. Mirë, ta marrë mi shqipe këtë sharën. Cut off the head of the statue. Ok, me shku me ja prej shqipe kryt statues. Ok, që e shqipe statuja e këti kingit me dukat kinëse. I rof kryt në tuk, pasha rof. Get a wild boar hunting trophy. Sa fort ja kam bo. Shko merë po thot kryt e Derry Tiger si trofe që e ka. Dhe me thonë me ja vendus që për kryte derret. Kinsem Kingi e ka fitu, e ka një statu në derret. Kinsem kjo Derry Tiger. Oh my god, po ku e ka ato mërë bur? Ku e ka kryte derret? Mëse ka të dhoma vetë. Mas e ma që tu trofejat kuj pas koka këtu jo. Këtu jo. Sun mujta që to mja qel për shqipe. Që to sun mujta mja qela. Shumë kom pos shef me po që ka ka që tu kuj po. Na shta onsh për nai epizod 3 ku ta qet. Okej, okay, po më thot që tu shqipe me i. A, që e kuj ka këta kryt o vlo. Që e kuj pos ka wild boring. Që, që, që. Aha. Dhe më thonë e pas ka të kjo dhoma ku hajke ushim kjo ma iret, atin? E qitoj pas ka pas, që? A, Derry në Eger që pe kena mi jam vendus, edhe kena mi jam bulu pas taj me këtë... E ku ta he kjo, ku ta prezentën, ku ti thot njerëzve, ajde mblidhu një, t'ju kalzaj se qfar statu ku mbot do kodet. Ku ta ull statun, e këtë senën ku ta he, ku ta she vetin ku, ku komu nervozu shëm. Me shpak se sun për muj mi jam vendus pi këtu pusht. Ah! Po du ka nalt me ypshipe, më falni. Sun po muj. Për mja prej muj ta mja e kamo për mja vendos. Po ban, duhet këtu nalt me shku. Ajde. A, mërë mbret, mërë mbret. Qashtu, tash me jam bulua. Dearest and beloved subjects, behold this masterpiece. Tara! What? Who has wrought this mischief? That meddlesome villain, Leonard Goodfellow! Thou shalt not escape me, thou filthy vermin! Goodfellow! Okej, okay. Nuk e di shqipe qka më tha që aty që ma qiti një shkryn, që më tha urime e ke kry lojen, po dhe di shka më shkujti po sun mujta me ledzu. Sun mujta me ledzu se u desh me e këto, shka koj filmi që ketu lujt në luj. Nashta ka dosh me më thonë shqipe, ka dosh nashta me më thonë që e ke fitu lojen, adin, edhe ta është jo po më na bonus në isen, adin. Po, kështu që besoj shqipe se ku të vinë levele të reja, besoj se këta shqipe kur ti nëreqin, dhe me thonë ku ti bëjnë levele të reja, besoj që kanë me bo 5-6 me njerë, adin, se ta shqipe ti punu vetëm ku ti bëjnë publike. Zbese që e bëjnë një ka një këtu me që se shkën ashtu god. Se kjo loja vetëm sa ka dole dhe shikën e sa shumë ka si. Kështu që shqipe më ka zënë në komente që shukart kjo loj. Më ka ardhë e lezish me vesht kishim punu alo pak ma shumë. Për që tonë për shamull me nreq pak edhe një story të kësoj lojës. Pare menën e sa furë të shkon, to e kishin kriju një story me Kingin. Shumë e qartë të shkon. Kështu që shqipe ka që ka qenë kjo loj, like, comment, subscribe, juruj të zotë. Ju dhash pasu i falim të shumë të gjithmonet e në ju mirë pashën të shimi shumë shpet në video të rashëvin. Bye bye.